lidhja atyre është të jetë e veçantë. Ata nuk ndohen nga njëri tjetri për asnjë moment. Ramadan Krasniqi nga Klina, qetësi e prehje thot se gjen vetëm të qeni ti. Unë si fëmijë i vogël, i kum desh shumë shtonzë. E kur pa qenë se jom i lindu në Qabiq, për një shpije këgja të mollë, e kur su kum pa shtonzë dhe pa qenë pa këtu, e qashtu shtonzët edhe plumat i këta deshtun me një gjallë të minës, me muja, dhe të këta desht bashkë. E shtonzë qashtu fërt i du edhe së më konë pa qenë kur. Pa qenë unë smuj me nej, se ky, soj vogël është, po është maj me qëmë se unë. E ky nuk, ky e ko kurpën e vetë, shatorin e vetë, si po apetë të flenë vishë, te une. E unë kur nuk jom kundra me fjetë këmë mu. Edhe grune këmë su mes me përzon për i kreveti. Qësh njëhna kur të kom qenin, njëhna shumë maj sigurët. Se unë e pa ato su i ri, se unë e kom një kom të malë me krevet mrena, me uj, me nevojture, me krejt. Sureti tina me gjithë të emi një në kombi. E unë pa ato, një në sukur me kon dikun një mali hupt, një mali ftoft, pa të esha në trup. Unë e ko dit, si më thirë në 5 ura, në 5 e 5, në 5, 5 mas 5, sukur me post qipin në kry, dal jashtë veshna shpejt, edhe as sytë nuk i loj, so fërt guta me amaru qefin e këtina. Që kjo puna. E mas po këti 10 herë dalë mu shetit me ta. Për Krasniqin, jeta nuk ka qenë letë. A i ka humbur dy djemë të ti, dere sa pas tyre, a i humbi edhe gruan. Të gjitha këto humbje, a i thotë se do t'i kushtonin shumë, po të mos e kishte qenin e ti. Qeni ma je krejt mërzin shka e kom. Qeni se kë vici s'flet. Qeni ma je këmërzin, qeni ma ka je këmërzin, qeni më kalon pa u tranu. Se mund që 30 më ka dhe gruja ju martu në maj, 47 vjetë në kom e gru, ajo në psihiatri u kom 4 mujë dit, më ka thirë mjeki në Austri, edhe më ka thonë, më ka thonë receptin bleje qëtë qenë, edhe unë ju më kesh atëherë, e tha me skeshta se 4800 veti ku më shnu është me qësi rosët qene. Pe i nervau. E kure kena morë qenin jo këto, 4 qenë para ti, gruja e mos ka pi tableta as kur gjon 100% u shnush. Po mas e i hupëm djemët, tani pe dhimët e si e ka posë, e ka morë kancerin edhe u deka. Vi qeni një monjerit shumë për nerva. Shumë. Që si rose, dvogën si mune manë në shpi. Aj nuk zbon, me zdosht me fjet me to së kur unë. Unë suj me fjet pa to. Aj nuk, ja bon një krevet dvogën në shpi, ku anë zet. Ja qëtë ujtë, ja qëtë bukën që aty. Edhe nuk e mësë me fjet në krevet së kur unë. Me kalimin e kohës, aje hapi vetën ndaj një dashurije të re, me të cilën e dhomartua. Ndërsa, kushti vetëm ndaj gruas e ti të re ishte ta pranonte dhe të kujdesej ndaj qenit e ti si kur të ishte antari familjes. Shqyr zoti si e kum gjetë që si gruje, si më kupton mu. Ky pej shtratit vetë, në sabat gjuhet të na, edhe më qënë mu pej gjume edhe këto, tani unë e duhet më shku me toja. Hisë kur gjo mu së më pëngën.
Jo veç kë, as në shtonz me pos kontakt trupuar nuk um penguin. Se i du shtonz shumë. E jo këto si e kom rrit me 8 javë e kom morë e kom rrit. Ai, madje ka dhe një apel për të gjithë ata që mbajnë kafshë shtëpiake. Unë e pjoboj apel tuënve në qoftë se e shohin shqiptarë tuën që me si hup një qëtë. Qënit e mjekët, po kish veterinor pak të na, edhe ato du mjë thonë, po mes me cit pe i shpije kur të e koho, me më shumë me kom me cit mjahup oborin, mjahup shpinë si e kam brujtë. Ditët dhe netët, ata i kalojnë së bashku, derisa asnjërit prej tyre nuk i interesojnë komentet e tjerëve.